se ai kur ditën kritike dhe ditën kur familja ime dhe shteti Kosovës ishte në prag të luftës, Tani Bliri me gjithë forcat e tij intervenim dhe e hyri natën e Kosovë për largimin e forcës serbe nga Kosova. Prandaj e meriten të mbojë emrin e tij. Mos më fakon, më bëhet një tëni, kjo shtet si shkoni i famvorën, dhe unë nëse si shakon, duke lujt me shuk, futbol. Sa këna mutë në forcat tëna, emnin që ja këna lëmë, që të mundësis këna posë.